Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion. Do të jemi së bashku për të parë zhvillimet e deritanishme. Fillimisht ju njoh me titujt kryesor. 21 janari do të hetohet për herë të parë nga SPAK si krim shtetëror me akuzat për vrasje, shpërdorim detyre dhe pengim në zbulimin e së vërtetës. Pasi urdhërua nga gjykata e lartë nxitur nga vendimi i Strasburgut se duhet zbuluar kush urdhëroi gardën të qëllojë mbi protestuesit, SPAK do të hetojë rolin e Berishës dhe të Bashës. Lulcim Basha thot se do të vihet 100% në dispozicion të SPAK me informacione për gjithçka që ai di. Para gazetarëve ai mohoi të ketë urdhëruar gardën të qëllojë dhe as të ketë lidhje me zhdukjen e serverave me filmime, por zgjodhi të mos thotë asnjë koment për rolin e Berishës, për të cilin tha se nuk ka më asnjë marrëdhënie. Rreth 20 milion euro janë pasruar nga grupi kriminal i inceneratorin e Tiranës, ndërsa 8 urdhërareset e njoftuara pak ditë më parë nga SPAK nuk janë ekzekutuar. Në krye të grupit të strukturuar, SPAK thotë se janë Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, në masën e më parëshme arrest në Burg. Prodhimi, shpërndarja dhe monitorimi i pullave fiskale për produktet e akcizës nuk do të jetë më koncesion, por monopol shtetëror. Ministri i Financave Ervin Mete tha se nga viti i ardhshëm pullat fiskale do të prodhohen nga shtypshkronjat e letrave me vlerë, çka do të sjellë kështu edhe ulje tarifash. Kontrolli i lartë i shtetit ngriti alarmin se në vitin 2021 në Shqipëri janë konsumuar mbi 11 tonë akullore me oksid etileni, një lëndë që shkakton sëmundje kancerogjene. Edhe pse autoriteti kombëtar i ushqimit është njoftuar, nuk ka marrë asnjë mas për t'i bllokuar. Qeveria propozon shkurtimin e orareve të punës për administratën publike nisur nga vala e të nxehtit që ka përfshirë vendin. Sot janë regjistruar dhe temperaturat më të larta të vitit që shërbimi meteorologjik ushtarak i cilëson si ferrin mbi tokë. Në Strasburgu konstitua dhe Parlamenti i Ri Europian me pjesëmarrjen edhe të Fredi Belerit i dënuar për blerje votash. Roberta Metsola u rikonfirmua presidente e Parlamentit Europian me shumë zgjuarëse votash dhe tha se Parlamenti do të jetë i të gjithëve.